Kuljeni Show, Kosova Gaming TV. Unë jam Shuki. Sot e kena giveaway-n e dytë, lojën e dytë. A bet se gazoj cila lojë është. I kena do kushte që shtashe në videon edhe në giveaway-n e kalon të emeke. 5 pik do një plëcu. Edhe bërëni, pika parë, me bo subscribe këtë kanal. Pika dytë, me bo like këtë video. Pika 3, këtë video me bo share në Facebook, edhe 3 shok, i bo tank. Poshtë e kini edhe një pull, me bo public, edhe me bo shout out. Pika 4, me shkrujt në koment, emrin, bjemrin, edhe linku në Facebookin. Edhe pika 5, e kini poshtë në description, me bo like. Faqen tonë zyrtare në Facebook Kosova Gaming TV. Spiki kini, ngani shpejt edhe fitoje një produkt që është në giveaway. Edhe për fund, inshallah keni fat. Lojën e dytë e fitoni me 8000 subscribe. Mos harroni me bo like, mos harroni me bo share, mos harroni me komentu, edhe mos harroni me abo tag 3 shokve. Edhe për fund, mos harroni me bo subscribe, se pa pare e kini. Ja vlen. Edhe, buq e kini.